Alexander Stupot. Kohas që tha Aleksandri është më favorshme. Çfarëdo që të bëjnë ata, ne nuk do të heqim dorë nga dashuria për ta. Kështu që duhet jenë qartë për këtë. Nuk ka asnjë shans për këtë. Por Ballkani perëndimor nuk duhet marrë në qendër. For certain, and I think that message is heard loud and clear, and certainly, as everybody here pointed out, the Russia's war against Ukraine has prompted, if you will, a new momentum in this debate. This session is called Europe Rising. Opportunity, kjo seancë quhet Europa në ngjitje, mundësi, rrezikët dhe rruga përpara. Kryeministre Frederiksen, një nga çështjet qartësisht që kushtoj në Europë edhe ju besoj e dini është migracioni dhe kjo zhvendosje drejt krahut të djathtë të opinionit në Europë dhe është shqetësuese. Në fakt, dhe djathta ekstreme është në rritje në Europë, në zgjedhjet e fundit në Europë, në Francë, Itali, Austri, kanë zënë vendet e dyta apo të para në votat e tyre ndryshe në Danimark. Megjithatë, migracioni ka përcaktuar shumë fitore e humbje në politikë gjatë viteve të fundit. Si socialdemokrate, që ka pasur disa nga qëndrimet më të forta ndaj migracionit dhe duke bërë këtë ka ulur ndikimin e së djathtës ekstreme në vendin tuaj. Çfarë duhet bërë sipas jush që në fakt vendet ta frenojnë këtë ngjitje të së djathtës ekstreme? Së pari nuk është detyra ime që t'ju sugjeroj kolegëve të bëjnë ndonjë gjë, por keni shumë të drejtë. Ne kemi ligje mjaft rigoroze tashmë në Danimark për migracionin. It's not something we or I have done. Kjo nuk është diçka që unë apo ne e kemi bërë si diçka që ka të bëjë me të djathtën ekstreme, por mendoj se është gjëja e duhur për të bërë për Europën. Për të qenë shumë e sinqert, Danimarka ka qenë gjithmonë një shoqëri shumë e hapur, e sigurt dhe e garantuar. Disa nga problemet e brendshme me të cilat po përballem tashmë është për shkak të migracionit, kur shoh pjesën e krimit, kur shoh problemet pjesën e kontrolli social, mungesës barazisgjinore me disa grupeve të migrantëve të azil kërkuese, të gjitha këto probleme, por sidomos çështja që lidhet me dhunën dhe me aktivitetet e organizuara kriminale vijnë si rrjedhoje mungesës së integrimit të njerëzve që vijnë nga jashtë. Si socialdemokrate, unë jam thellësisht Europe's external borders. Pro sigurimit të kujeve të jashtme të Europës. Ne duhet ta dimë se kush hyn në Europë, dhe na duhet që ne të marrim vendimin se sa prej tyre mundemi kemi në vendet tona për të kujdesur. Dhe nëse ne nuk marrim në kontroll migracionin, qoftë ky i lishëm ose i palishëm, atëherë kjo shndrohet në një çështje për kontrabandistët, për trafikantët. Duke qenë apo të jesh demokrate, do të thotë të jesh gjithmonë në kontroll të asaj që ndodh në shoqërinë tënde. Mendoj që migracioni ka të bëjë siguria pra është çështja numër 1, po migracioni do të jetë çështja numër 2. Na duhet të sigurojmë kufijtë jashtëm. Na duhet të marrim vendime vetë se sa njerëz duhet të hyjnë në Europë dhe na duhet të kthejmë të gjithë ata nga jashtë Europës, të cilët nuk respektojnë shtetin tonë të së drejtës. The way we have built our societies, mënyrën se si kemi ndërtuar shoqëritë tona, e sidomos ata që nuk respektojnë vlerat evropiane, qofshin ata të radikalizuar, apo qofse ka rrezik terrorizmi, kështu me radhë. Për mua nuk është taktike. Kjo është diçka që unë e kam me gjithë zemër. Në qoftë se kërkon të kesh një shoqëri të qëndrueshme, duhet të jesh në kontroll. Europa nuk është për momentin. Kësisoj e kuptoj pse disa njerëz votojnë të djathtën, sepse ndjen të pasigur të mendin e tyre. Vërtet, është qetësuese për shumë qytetarë, për shumë europianë, të cilët e konsiderojnë edhe për mua, më duhet ta them. Zhvilluam një diskutim të gjatë në takimin e fundit në komunitetin europian. Patëm një diskutim, ku pyeta disa kolega, keni zona në kryeqytetet tuaja kur ndjeni pasigurt? Thanë jo. That's not true.
Urdhra? All of us know that there are areas where we don't want to walk at night, zona të qytetit ku nuk mund të ecim natën, ku nuk duam që fëmijët tan shkojnë në shkollë. Problemi është që nuk është elita që paguan çmimin për migracionin. Janë më të varfrit, janë punonjësit që nuk kanë aftësi, ata që nuk shkojnë dot në zonat e tjera për të jetuar apo për të zgjedhur shkolla të tjera për fëmijët e tyre, kështu që qëndrueshmëria ka të bëjë me shumë gjëra dhe përfshin edhe migracionin.